sërt me arsye janë në një depresion kolektive. A kanë që përsh që të lojme? Ndokët që jo. Ndokët që jo, njerëz janë tepër ishqetësuar dhe janë në një depresion kolektive, sepse ne e kemi ato që e kemi në veriu e vendit, si pasoja e një politike tepër e gabueshme nga hana e listës serbe dhe Beogradi zyrtare, edhe në anën tjetër nga një politik tepër agresive nga Prishtina zyrtare. Unë do me kthej veç me një fjali në atë që e ka stregu zotri Radakovic. Para me ndoni, ju e keni një pjesë e shtetit në veriu e vendit, në të cilin ata banorët nuk besojnë të polici. Ekziston, mungon ajo dëshira kur e ki problem me shku edhe me para lajmëru në stacion policore. Edhe atë policin që se jetë u shkel regullat. Që do me thonë, ne jemi në një situatë në të cilin sërt me arsye janë në një depresion kolektive, sepse janë pa udhëheqësat politike, lista serbe e ka marrë një rol tepër pasive. Beogradi zyrtare nuk jetu dal me rekomandimet për kreu të listës serbe, edhe listës serbe në fundi veç jetu reagu mas i mailit që jetu marrë nga Beogradi. Që do me thonë, brenda e komunitetit nuk kemi udhëheqësat politike. Në anën tjetër e kemi nga Prishtina e zyrtare një situatë cilën nga ka afru asgjë. Për tre vjetë mandatit e ketë kryeministris, kryeministri sotme, kryeministri ynë nuk ka asë një NGO në veriu e vendit në të cilin jem mirë se erdhë.